Rendja, po jo. Po. Edhe si ishte momenti i zgjimit nga koma, si e kujton? Ke qenë vetëm në dhomë, ka qenë dikush pranë teje, si e ndje, cila ka qenë lëvizja parë që ty, dhe më thënë, qka ke ndje kur je rikthy? Si kur mu që prej gjumet. Kur këm rranë, e më ka në vedeshme që ka ndonë një aksident. Uri, si kur mu që prej një gjumet, mu ka dokë që si kur këm flejt 12 orë. A realisht të në isha një ku gjatë. Po, kure, po është normal, gjithë mund, gjithë herë mu të remu, ku në atë normal, edhe në atë moment ka qenë mu të remë prezent, fatë mirësisht, edhe u gëzu shumë, ka vrapu, i ka thirë kejtë në telefon, gëtë në, kurse arraja atë moment, ka qenë shumë moment i lumëtur për familjarët e me, ma ndi edhe për familjarët që janë, ka ogja jam, kanë qenë momente lumëturuse për familjen tam, për gjithë rritin tam. Ja me bindur që po kjo motra jote, po e ke pak shere, a? Si të kanë zirë për spitalit për me të regullu flokë të një, nuk e kuptu këta, Dafina? E, Bleruna, sa shumë kishët edhe... Kure kujtoj, one gjithmone ku mirë mbajt vetën, floko, në këpucët, veshën... E kime shumë merak me i pas flokë të regullume. Po, më ndodhe aksidenti i kishave, balu këtë, kështë shishka që shikëm tash, më ndodhe, më aksidenti, ndodhe, më ndi, unë e tuan ku të motra jamë, kur po vinë doktorat më nxasë më më kontrolu, pikon flokë të keqë. Hajde, dhe kësë unë të regulloj. Gjdo mbrëmje, unë ju më shku, ju më fenerot të një salon, që i falendrej shumë edhe zonjen, që ajo, kur më ka po mu, sërë më ka po, ka qajtë, ka mujtë me përbalu qa që dhimët që ka ndjen dajmeje. Po e falinderoj shumë, sepse sari ju më shkum kafe në ratë, edhe pare së më ka marrë. E ka bo që ti duke është bukur, a? Othe ke ku me të marrë ty pare, a? Peshe, s'moj, s'moj. Nuk moj ke, po nuk isha qëllim që më përshkej mu fe në ratë pa pare, po... Ka pëlqy punat, ka pëlqy punat, saj. Po e falinderoj nga zemra, s'pe përmandi me amër, shkaku që nuk e kom leje në saj që me përmand. Oke, më rëndësi ajo e di për këpëbohet fjallë. Davina, shkurt në këta minutat të fundit, me qënë se gjendja jo të shëndetësore në shumir, unë kam po edhe fotografi të periudave të ndryshme të tuat edhe, dhe më thëmë, progresi që është bo me ty, qoftën nga shëndeti për brenda, por edhe dukja jashtë është jashtë dhe konshëm, është një mrekulli e vërtet që ka ndodhë me ty dhe unë me të vërtet... Jam shumë e gëzuar për ty që ti e sot në këtë gjendje ka shtë mirë. Por në të njëtën ku, tani më që je tip-top, kështu. Pash. Gjithmonë ive, edhe pa pasur në rastet të tila, edhe nive gratë, por edhe burat, në këtë ditët e sot me duam që në bëjmë dhe njëherë ndo një ndërhyrje aty këtu. Ti e shumë kundër ndërhyrjeve, qoftë edhe ato që ndoshta mund të largonin këto kujtimet e mbeturat të vockla prej këti aksidenti që ke pësu. Pse e ka qëkundër? Pse nuk donë që me i... Kur është mundësia, bëhet fjallë? Po, me thonë kështu bashkëkundër ju, ose pse gjdo njeri e zgjedhë që shdo me bu. Tek e fundit është jita si cilet. Po. Po, tek vetja, asë këmë preferu me apliku kur asë filera, asë botox, asë operacion estetike. Për shkak se këto shajat, unë jem shumë krenare me shajat e mja, sepse unë e këmë dalë këmë luftu me vdekjen, unë sot jam këto falë vëlletit tam, edhe këto shajat mu më bojnë krenare, sësar jo më mërzitem për naj situatë që më do njetë, kërë e shikoj vitën pas shyre, thomë, Dafin, ti ke kalu kritë këto sfida, e po dërzosh për një sfid, që nuk diskutohet me sfiden që e ke pas, edhe e gjejat motiven. Për mendimin tam, këto egzagjerimet së më pëlqenjë, për veti, për foli, sepse s'kam dëshirë që ti përfshit gjithë, sepse gjithë kush e bën atë që ndijet mëse mirë me veti. Unë ndina shumë mirë kështë, jem falendëru se Zotit, mundu na mu shqy shëndeshëm, i përdori ca krema që janë adekuat për gjendjen time, ku pas ku e pëthash noti, sporti, hikingo, campingo, natyra i ndima njeri ju të shumë. Qoftë në shëndetin mendor edhe në shëndetin fizik edhe pamjes fizike. Shumë e vërtet dhe duhet marim shumë sibe nga ty, uroj shumë që edhe shikuesit kënë qenë gjithë sy e vesh në këtë bisejt tonë në bashkë. Por, e përmendit bëbajnë të në disa herë edhe afërsin lidhjen tuaj shumë të ngusht me të.
Dhe nga njëherë në këto raste të vështira, gjithçka që na duhet në jetë është i kemi njerëzit tonë, pra familjarët tonë, prindrit janë figura kryesore për fëmijët. Të ka mungu figura e nënës në gjithë këtë periudhë të vështirë, pavarësisht që ti e potencove shumë herë që babaju të ka qenë ai i cili nuk t'ka lënë me të mungu asgjë. Sinqerisht, Blerona, sonë çdo kënd kom qafë me foljës, tamën sinqerisht, jo, me thonë drejtën se unë e 5 vjeç, ju më rritë deri në moshën 5 vjetë, ma ndej masë moshës 5 vjetë ju më rritë nën kujdesin e babajet. Jo, sinqerisht jo. Pe thome, plës sinqeritet, babi u mundu në gjitha aspektet, për mu u bo nën, për mu u bo ba, për mu motër, për mu vla, fjallët e para mi kam su aj, kujdesin ndaj me ka bo aj, më ka qënë shkollë, në gjithë gjanat babaje, edhe prandaj në spodit ashtë e, më përfoli vetëm për vetën tam, nana është për se cilin fëmi, mirë po, one nuk e ndjej, as pak, sinqerisht po thëmë, nuk e ndjej mungesën. Ajo ka ndruar jetë? Ka ndruar jetë, po, në moshën 5 vjetë që kërë i këmë pasone. Dhe sigurisht që është për gjdo lavdat roli babajtë tënë që pas ka kryerë, se jo as pak nuk është e letë që të mund të kryesh të dyja rolet në jetën e fëmijës. A i pas ka bërë në nënë dhe babajnë për ty. Në 177 vjetë, në është ta pak shumë për lype, po ako më nësi zëtë, gjithë më kënë konë finikë, më zëtë, ako më nësi më ndryjit babikur. Po, na e minjerës, edhe urojt të ketë shëndet, edhe t'i gëzon, edhe shumë vite tira praneve, të lumë të ranë. Edhe 100 për zëtryjën, dhe uroj që t'ju ketë juve pranë gjithë jetën, t'jeni me shëndet të plotë edhe t'i gëzoni shumë festat të tjera. Dafina, ishte shumë knaci të t'kem këtu dhe falimderit për mesajët dhe që besove të ndash këtë histori me mua. Falimderit Blerona, me që jemi në muajnë e solidaritetit, kisha pas dëshirë një mesaj nëse me janë. Pa tjetër, pa tjetër. Me qenë ma pozitiv, që ka qëfar do që ndodhë me pas gudze me vazhdo për para. Asë gjëndu këtë më poshë ma shumë se ti vetën që më poshë. Gjithë mund është me gjithë arsye një jetë për me vazhdu për para. Me qenë ma pozitiv, me mendu pozitiv, me punu në Kosovën tonë, mështë të mendojnë vetëm ikjen. Sepse onë në jetën ti me kom pasë shumë mundësi për me dalë për vendit tam. Në shta shumë mundësi në rrasë të më ka shgënyë dhe shumë situata këto. Po, jo, sot jam e ljumëtur, sot këmë thëmë falimderit që nuk kom ikë edhe zdo të ikë edhe i motivoj që gjithë të punojnë për vendin tonë. Edhe qëfar do që ndodhë, kalën, pozitiv, dunin një një tjetërën, me ndoni vetëm pozitiv, sepse nëse ti me ndo pozitiv, ti e thirë të mirën. E ke thonë shumë bukur, nuk do ishtoj asgjë asaj që ati të falimderit shumë të fina. Sikuesve, do ju uftoj që të ndjekim bashk një histori tjetër shumë të bukur, edhe të dashuris, por edhe të pasionit ndaj punës e në veçanti gazetaris. Ata janë qifti gazetarve më simpatik që ju mund të keni parë ndonjëherë, por